Përshëndetje, sot në orën e historisë, klasës e 4, do të flasim për lojrat dhe argëtimet në shoqëritë e lashta, pra në shoqëritë antike. Le të shohim së bashku, çfarë shohim në këtë pamje? Në këtë pamje ne shohim disa fëmijë të cilët po luajnë dhe po argëtohen. Por lojrat nuk janë shpikur në ditët e sotme, pra ato kanë edhe ato kanë një histori të tyre. Dhe si lindën ato në kohët e lashta? Në qoftë se do të shikoni pamjen, këtu shohim disa njerëz në lashtësi të cilët çfarë bëjnë. Ata janë duke gjuajtur, pra duke bërë një gjueti, sepse ata ushqeheshin duke vrarë kafshët të cilët gjendeshin në pyllë, pra siguronin ushqimin nëpërmjet gjuetisë. Por çfarë bënin ata gjatë gjuetisë? Njerëzit në lashtësi maskoheshin që të mbroheshin nga kafshët. Dhe çfarë ndodhte kur ata ktheheshin nga gjuetia, fillonin dhe imitonin veprimet e kafshëve, pra si kishin vepruar kafshët kur ata me fjalë I kishin gjatë gjuetisë, pra, dhe gjithashtu veprimet që ata vetë bënin gjatë kohës që gjuanin kafshët e egra. Dhe në këtë mënyrë, pra, këto mënyra që ata përdornin, pra imitimet që ata bënin, solën lindjen e lojrave të para në lashtësi. Pra, këtu e ka dhe zanafillën lindja e këtyre lojrave në lashtësi. Gjithashtu, në Egjiptin e lasht, lojrat ishin mjaft, luanin një rol pra të rëndësishëm, ishin pjesë e rëndësishme e jetës e përditshme të njerëzve. Dhe po ta shikoni këtu, pra janë lojrat të ndryshme të cilat janë përdorur në lashtësi në Egjiptin e lasht. Dhe karakteristik e këtyre lojrave ishte se ato lueshin pothuajse nga të gjithë, pra si nga burrat, gratë dhe nga fëmijët. Një nga lojrat e cila ishte karakteristik në Egjiptin e lashtë ishte mundja, e cila ishte shumë popularizuar në këtë vend, pra dhe djemë knaqeshin duke praktikuar teknikat e sporteve të unazave, pra ishte një loj sporti, dhe shpesh mundeshin në dysheme, pra bonin mundje me njëri tjetrin për të treguar forcën e tyre. Gjithashtu, edhe gratë kishin lojrat e tyre, e cila ishte loja e topit. Dhe po të shikoni këtu në këtë pamje, këtë vizatim, pra, është një grup vajzash të cilat luajnë me një top. Ato kanë hypur mbi njëra tjetrën, pra dhe hedhin këtë topin, pra dhe kush ta marri topin dhe të qëndroi, pra parë në tokë. Dhe loja e topit ishte shumë e përhapur në Egjiptin e lashtë. Çfarë ndodhte? Kjo loj ishte shumë e përhapur tek vajzat. Topat kishin madhësinë e topit të tenisit. Ju keni parë një top tenisi dhe ai ishte i veshur pra me një lukur të bardhë dhe ishte i mbushur me çfarë? Me kallamishte ose me kashtë, me mbeturina dhe me kashtë. Dhe kështu ato provonin, formonin këto topa të cilat i përdornin për të luajtur pra në Egjiptin e lashtë. Gjithashtu, përveç lojrave fizike, në Egjiptin e lashtë kishte dhe disa lojra të cilat ishin formuar me materiale të ndryshme, të cilat kishin lidhje pra me të menduarin, pra dhe kishin disa rregulla të caktuara, të cilat lueshin në atë kohë, pra në lashtësi në Egjipt. Gjithashtu, kishim dhe lojrat në Greqinë e lashtë. Por, çfarë kishte ndryshim nga egjiptianët? Grekët, me anë të lojrave, nderonin pra perëndit e tyre, pra kjo ishte roli që kishin lojrat në Greqinë e lashtë. Dhe lojrat e tyre kishin karakter sportiv. Cilat ishin disa lloje lojrash në Greqinë e lashtë? Ishin pra ne tham, ato kishin lidhje pra me çfarë? Me vrapimin, kërcimin së larti, hedhjen e shtizës, hedhjen e diskut, boksit dhe garat me kuaj. Pra ishin disa lojra të cilat kishin lidhje me çfarë? Me shpejtësinë. Për këto sporte ata stërviteshin shumë sepse ishin vetë lojra të cilat kërkonin një stërvitje shumë të madhe nga pjesëmarrësit. Dhe këto lojtarët që shfaqnin aftësi shumë të mira fizike fitonin adhurimin e perëndive, sepse kjo ishte arsyeja për cilën luanin pra këta sportistë. Ndërsa ndryshe nga Egjipti, ku gratë ishin të përfshira në lojrat që zhvilloheshin në Greqinë e lashtë, gratë ishin të përjashtuara nga lojrat që zhvilloheshin. Nga lojrat popullore
lindën këto olimpiadat e para. Pra ju e dini që zhvillohen olimpiada, këtë ju e shikoni shpeshherë në televizor, të cilat zhvillohen sot në ditët e sotme, zhvillohen njëherë në 4 vjet. Në fillim ato zhvilloheshin brenda një dite dhe më vonë në 3 dhe 5 ditë, pra bëheshin më shpejt. Çfarë kishin për qëllim lojrat olimpike? Ato u mbajtën për nder të Zeusit, pra Zotit që besonin këta grekrit. Dhe ato sot, në ditët e sotme, pra zhvillohen njëherë në 4 vjet, siç thash më sipër, dhe zhvillohen në vende të ndryshme të botës. Kjo është dhe një nga simbolet, ky është një nga simbolet e lojrave olimpike, pra këto 5 rrethe të ndërthurura, dhe këtu janë disa nga lojrat të cilat zhvillohen, disa gara që zhvillohen gjatë lojrave olimpike. Pra, ajo që unë thash më sipër ishte që neve kemi këto 5 rrethet të cilët janë simbol i lojrave olimpike. Dhe në këtë mënyrë pra përfaqësohet shpirti olimpik. Flamuri olimpik bazohet në një logo ku janë 5 unaza të cilat janë të ndërfutura pra ke njëra tjetra. Pra siç e shohim dhe këtu në figurë, shikoni si janë ato, janë të ndërthurura me njëra tjetra ose të ndërfutura tek njëra tjetra. Dhe përfaqësojmë bashkimin e 5 kontinenteve: Afrikës, Amerikës, Azis, Australisë dhe Europës. Kjo ishte një simbol që u vendos pra për lojrat olimpike. Gjithashtu një simbol tjetër i lojrave olimpike është pishtari. Shikoni këtu pra, këtu kemi ndezjen e pishtarit. Dhe kjo bëhet në Greqi. Pra, flaka ose disa muaj përpara lojrave olimpike, flaka olimpike ndizet në Olimpia të Greqisë në një ceremoni që reflekton ritualet e vjetra greke. Pra, meqense ato e kanë zanafillën në Greqinë e lashtë, atëherë dhe kjo është vendosur si një simbolik, pra ndezja e pishtarit. Një femër ndez pishtarin olimpik që më pas shkon në stadiumin olimpik ku do të zhvillohen lojrat. Pra kjo dorëzohet, bëhet në formë stafete, derisa arrin në atë stadiumin olimpik ku do të zhvillohen këto lojra. Pra ne sot folëm për lojrat në lashtësi, pra treguam ecurin e lojrave, pra si kanë lindur ato dhe si janë zhvilluar në vazhdimësi. Ku dham disa karakteristika në Egjiptin e lashtë, në Greqi, dhe së fundmi, unë ju kam dhënë një detyrë shtëpie ku ju të hulumtoni në internet rreth lojrave olimpike dhe të vini re ndryshime që ato kanë pësuar në vite. Më sipër, unë theksova disa nga këto ndryshime, por sigurisht që ka shumë gjëra për të hulumtuar dhe për të lexuar, të cilat ju mund t'i bëni dhe në këtë mënyrë të pasuroni informacionin tuaj për lojrat olimpike. Pra ky ishte mësimi që kishim përgatitur për sot, duke i uruar një ditë këndshme, miru takofshim në orët e tjera të historisë.